duhet të shprehim solidaritetin edhe lutjet që 4 punojësit e policisë së plagosur nga dhuna barbare e disa elementve terrorist, të cilët në mënyrë të përsëritur tani më kanë goditur punojësit e policisë shtetit, të cilët janë aktualisht në qendrën spitalore dhe në pjesën e urgjencës për të trajtuar. Uroj shumë që shëndeti tyre dhe jeta tyre të mos rrezikohet. Është keqardhje e madhe që Partia Demokratike, një prej partive kryesore politike në Shqipëri në këto 36 vite, jo vetëm që nuk e dënon dhunën, por bie pre e një solidaritetit të turpshëm me disa terroristë të cilët nuk kanë asgjë të përbashkët me protestën që nisi si një protestë kundër dhunës. Protesta nisi kundër dhunës. Sekretari Amerikan i Shtetit Marco Rubio një javë më parë në konferencën ndërkombëtare kundër terrorizmit e theksoi shumë qartë që ka disa lëvizje të ekstremit të cilat mund të rrezikojnë stabilitetin në Europë. Persona të identifikuar prej nesh me lidhje të qarta me Gardën Revolucionare e Tiranit janë orkestruesit kryesor të akteve të dhunës. Solidariteti i turpshëm i një partie të përdhunuar nga ajo protest. Jeni të përdhunuar nga ajo protest, por ne kurse si për asnjë moment nuk do të tolerojmë që të goditen punojësit e policisë shtetit. Gjaku i punojësve të policisë shtetit është gjaku i vetë shtetit. Kush guxon të ngrej dorë mbi punojësit e policisë shtetit, ka ngritur dorë kundër shtetit. Dhe prandaj thirrja ime nuk është për policinë. Policia po e bën detyrën e vet në mënyrë të shkëlqyer. Thirrja ime është për drejtësinë, për prokuror dhe gjyqtar. Edhe jetën e prokurorëve dhe gjyqtarëve, sikurse çdo shtetasi shqiptar e Përfundoni, lutem. Solidaritet sot me policinë e shtetit. Ndërkohë që unë nuk kam asnjë pritshmëri që kjo që ka mbetur nga Partia Demokratike të mos distancohet nga dhuna. Ju mbeteni një grup i përdhunuar nga protesta dhe prandaj ju nuk distancoheni. Shketi që vërtet. Kështu që zoti kryetar, Kuvendi i Shqipërisë duhet ta dënoj ashpër dhunën kundër punojësve të policisë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Ina Zhupa. Tregje vëmendje për fjalor të papërshtatshëm, zoti Balla.